Piksunimim është të zgjerohem në këtë mënyrë edhe më shumë, por edhe që të kemi një grup persona të tjera që janë të pasionuar si unë, që nuk shikojnë orar, ora 8 apo ora 9 dhe duhet të lënë punën, por që punojnë pasion, çdo gjë që bën e bën me shpirt, edhe tjetra është që një kohë një ditë krahas punës që bëj, shpenzoj më shumë kohë me familjen.